Kampionati italian i futbolit ka marrë më tepër në gjyra shqiptare, duke qënë se bombe rjën i glitare është uazuar për 6 muaj nga kajzës lautën një bundes ligës të ekskuadra italiane e kategorisë së parë Breshja. Dje së bashku me menagerin e ti shqiptarë kroatin Racha, bjondi shatlar duke patur në duart e ti edhe okejnë okay edhe nga trenjeri aktuali kajzës lautën Andreas Breme ka utua në dërtim të Breshjas dhe ka edhur firmen në kontratën e paracitur nga drejtuës të klubit ku aktivizohet momentalisht i famshmi Roberto Baggio. Traniri Kaleto leto që e ka parë në videokaseta su ton tonë shtatë lartë, ka dhënë pëlqimin e ti për këtë blerit e bujshme, e cila, si pas komendeve të shtypit italian, ka shifrën e 2.5 miliard liretave. Kështu, tare do tjetë në formacion në parë në ndeshën e radhës që breshja ka me Milanin për javën e 16 kamerat italian të futbolit në stadiumin e vetë ditën e Diel. Aktualisht, skuadra e re e tares ndodhet në pozitat të dopta në rënditje, duke qënë në vëndin e 16, një vënd më lartë se skuadra e regjines, ku luan shqiptari tjetër Bogdani, Dhe për këtë arsye, trajneri Macone bleu sulmuesin ton, pra për të forcuar vijën e sulit breçan që përbëhet nga veterani Hubner dhe turko-ziceranit Turk Ilmaz. Në kampionatin italian tashmë do të kemi dy futbollistë kuqezi, që sipas menaxherit Raça, numri i tyre mund të shtohet nga ditë në ditë, meqense edhe për Alban Bushin, që luan në kampionatin turk me Istanbul Sport, nuk mungojnë ofertat nga klubet italiane të serisë A.